bëjshale e ga dit. Shumë e keshë, shumë e keshë, shumë e keshë. A te patës ja rruga. Sa di bukur mali bardhë? Po, po shumë mali në bardhë e mërë, emni në katë mërë, po gjonë s'ka. Si thote? Pasi di burin bukur të? Po, që ta e kena, gjithere, pa kanë tjerit. Si thote, ha pra, s'ka ujë, unë s'ka mujë që tjena. Du ujë unë. Du me nga ditë rezervarin, du me më pru ujë. Të në ushem rezervarit. Ma të ushem më karata poshtë e din gjithë. Po, si thote, trajun pa ujë. Përsa kosh nuk ka investime fshati? Ha, i investime fshati do t'i gadisit është e dru? Fshati do t'i gadisit dru? Se poshtë që t'kisht në ne, unë s'ka muj me pajak. Jë me ujtë. Edhe rrugë, jo? As rrugë, as ujtë, as shnetë. Më kanë bon, shpajnë në poshtë, s'kam pas ujtë rrugë. Më kanë pas shpime dëmëtume nga tërmetin? Ho, kretë. Hajde, shef, hajde. Pa shumë shpijet e dëmtu në katër mesin kjo? Po, ke onë. Po të tje ka? Ku t'i gjonë, së mimë.